E unë po du me ditë, Samia, so shpia i ka posë para luftës Samiu, so shpia i ka mas luftës, sëtë, so banesa i ki, qëfar pasuri e ki? O, e qërë pytje matë mima ke bo. Me të kanë dhu drejtë, me dyshysh me knajtësi matë modhe, sepse ka njerë, a bedin, nga kjo propagandë që bohët, nuk kem ka një vetën, ka njerë më pysin e fëmija mu. A është e vërtet edhe kjo, a është e vërtet edhe kjo. Une, para luftës, une kam pos tri shpia, vëllë si familje, sepse unë kam qenë me vlezër. Ka dalë, është ta keni shumë, tri shpia kretje të thonë, tri shpia... Tri shpia e kina pos jetha. Mirë. E kina pos dy lokale të unat, në më ne kam pos një lokal në Skënderaj, dhe kam pos një market në fshatë. Në kjo ka qenë pasuria jam para luftë. Kina pos edhe kere, kina pos jetë dy kere të unat, dhe kjo ka qenë e tira. Qfar keri para luftës? Kam pos 4-5 kere, kam pos fikë askun, kam pos... A bedin kere, bajagin atë ku kanë qenë kere të vartë mirat mënshme. Dhe... Tri shpia para lufte, tri kere, dy lokale para lufte, mas lufte, sa me? Mas lufte, une kam pos një shpinë në Skënderaj. Po? Dhe e kemi privatizu me një shoktemin një lokal në Skënderaj, i cili ka kushtu dikun ka 65.000 euro, nuk e di sakt, tash mësi me shifra se kam përmja. Mas lufte, tjetër? Cilën kohë e ke i privatizu? Herët, shumë ka qenë, shumë herët. 2000, 2001, 2002? Shumë, e di shi shumë herët. Në mund në ki gjitha donët dhe argumentit e ki që unë kam hymë kredit dhe kam privat. Me kredi e ki bëja? Po, dhe tash kejnë fund. 65.000 euro, so metra këtëror kej? Nuk e di. Lokal? Nuk e di me metra. Lokalin se din so metra kja? Se di. E kom posë, nuk e kam bo. Sepse kam qenë me një partner dhe në mund, kër kam qenë në Nënburg, në mund, jemi detyru me shqit lokalin, ja kemi shqit partnerit që kemi posë, lokalin tonë. Soja këni shqit, atë kujtot? Mërgimi është mërë se përshkak të avokatëve, përshkak që vëdashke, në mërgimi nuk e kam vetë halo me të kaldu drejtë. Asë soja ka shqit, asë qështë ka shqit, dhe e kam posë shpinë në Skënderaj. Masë saj, hajde, u bo 2000, 2001 një lokal, masë nej, qëfar pasuri e ki bu masë lufte? Dhe e kam një tokë 50 hektarë që e kam me një mikë për gjysë në Komaran. Që kjo është pasur një jep. Dhe tani e kom shqit shpinë në Skënderaj. Apo në veç për që tokë, me spjegu sa me, kur o bo që kjo tokë? Viti nuk e di, me të kaldu drejt. Para lufte, mas lufte, u mu përvejtësëm para dhe pas. Ja, mas lufte, kjo shumë është mas lufte. Kjo është në privatizim. E që kjo është 50 hektarë, privatizim, a e ki blikë kështu? Ja, privatizim është kjo. Edhe kjo në privatizim. Ka so e ki blikë orën? Nuk e di. Nuk e di, se di sakt me të kaldu, ta shumë nuk përdu këtu me dollë para te e me thonë... Ani, shumën totalës të kujtuot? E di që 200 e diçka mi euro. 200 e diçka mi euro? E qësh i kibu sa me 200 mi euro me dhonë? Po, jemi hinë në kredit, kena, dhe bon, jenë argumentet dhe faktet që na përmes bon kam jemi... Prap kredi, 200 mi euro kredi? Po. Ta kam bon 200 mi euro kredi, a? Ma kam bon, a? E kom pos hipotek këtë lokalin tem që... Mirë, apo mdo këta është ofër autostradës, qëtu? Po, që kjo është? Bash ofër autostradës. A tu ka shpronsu mas nej? Qysh? A tu ka shpronsu mas nej? Po, një pjesë e vogël, po. Ka sa tu ka shpronsu? Po, allaj, nuk e ti. Mërgimi ma shumë. Mërgimi e dena. Nuk, unë që merë shumë me këtë. Qa po tua përgjigjet mërgimi, me bo me vetë na për këto? Pse më nështë përgjigjet gjithë. Okej. Qyre, vësh me të kalëzu që mërgimi nuk e ka këtë tokë deklarume në pasurin, qëta? E ki deklarume te, a? Po, unë e kom deklaru me kokit, në më në këtë pjesë. Edhe pëse së konë e me në temë, heq? 50 euro ori pi bjen dikun, 50 euro ori. Ja, në në bë... Qatë dikun? Kur ta këqyrë 200.000? E nëse është 50 euro ori, sa e ki privatit... Kur është kompenzu, me sa është kompenzu? Për shtetit mas nej? Për autostrot, për afërsisht? Dikun, nuk e di sakt, thasht, dikun 5.000, 6.000 euro, 7.000 euro. 5.000, 6.000 euro ori. Nuk e di, adin, nuk kam qemi ebë shifra që nuk e di sakt. Për ori, ku, 3, 50 e ki blesa me, 5.000 e ki shit. Qa ka lidhje e bun? Kur gjus ka lidhje, heqë?